Sezonin që lan pas Vllaznia tregoi identitet dhe rikthimi në kompeticionet europiane ishte një nga ngjarjet e rëndësishme për këtë skuadër. Duke analizuar atë çfarë dha në fushën e lojës, ish futbollisti dhe sot trajneri moshave Luan Zmijani përgëzon punën e bërë nga trajneri Bërdariç dhe djem që veshën fanelën kuqe blu. Na ka lënë mresa shumë të mira, na ka kënaq tonë si ne që merren me sportin, po ashtu edhe sportdashit. Me të vërtet ka kanë një vllazni surprizuese, një vllazni e bukur. Kampionat I gjatë me edhe me oscilacione, por e rëndësishme ishte që u mbyll me një trofe të fituar, pra me Kupën e Shqipërisë, edhe me një nën kampion, siç ishte lufta e fortë e fund kampionatit, ku vetëm golaverazhi nuk na gëzoi për me dalë edhe kampion Shqipërisë. Prep një sukses I rrallë, prep e papritur për skuadrën e Vllaznisë, sepse kishte vite e vite që Vllaznia nuk dalte në Europë, por me këtë rrallë që dolën, tregunën që munden me bë prep edhe më mirë, pavarësisht se kaluani një tur, kët ishin afër me kalu edhe turin e dytë me Çipriot. Por unë jam tepër entuziast edhe shaf që të Vllaznia fryn erë pozitive, fryn erë e mirë, fryn erë rezultatesh të mira edhe shpresojmë që të jetë e njëjta gjë si që ishte për sezonin që la me pas, të jetë edhe për këtë sezon. Në vim Zmijani flet edhe për merkaton, largimet dhe afrimet tek skuadra. Nuk e shaf Vllaznin si ka kanë sezonin e kalum, por me afrimet, sidomos me afrimet cilësore, edhe mund të jetë një Vllazni konkurruese, një Vllazni që mundet me pretendu seriozisht edhe për titullin, edhe për kupën, por edhe më rëndësishmja që jashtë për medal në Europë, mu përsëritet edhe herë suksesi. Ku kena pas probleme sezonin e kaluar te maja sulmit, pra tek pyka kryesore, atëherë një Vllazni do të bëhet shumë më sulmuese. Por mos harrojmë se kena pas edhe largimin mes fush, po ashtu edhe në krahun e majt mbrojtjes, po edhe qendrat e mbrojtjes, që duhet me pas kujdes, mi mulu edhe mi me pru lojtarë të ri që munden mu azhërnu sa më shpejt mu u fut në lojën edhe në idetë e trajnerit. Elementi I ri është një pikë e prekshme për Zmijanin, pasi ka disa vite që punon me Akademinë Vllaznia, duke prodhuar talente që edhe sot një pjesë e tyre janë në ekipin e parë. Tre lojtarë nga Akademia janë edhe afru të skuadra dhe I kanë firmos kontratat me klubin, Kjo difton që politika klubit është pozitive, të dojnë më afru elementin e ri, tesh aty është vetëm ndorën e lojtarëve të ri, që të japin vedit, të bindin trajnerin edhe konkurrojnë me lojtarë tjerë që vinë edhe për sparet, por edhe për aty në që janë aty. Por si e parashikon Zmijani Vllaznin e këti sezoni? Unë thamë që në qovë se Vllaznia ka me kenë ma furë se sa vjeqmja, po a diskutim që prep të do të marrin trofe dhe do të dalin në Europë. Por në qovë se, Në qovë se nuk ka me kenë si e vjeqmja, atyre ka me kenë shumë ma shtirë. Kërkush nuk ka me nënvlesu si e kanë nënvlesu Vllaznin sezonin e kalumë.